Në samitin e diasporës në Tiranë, kryeministri Edi Rama i ka dorëzuar Shqiponjën e Artë trajnerit të kombëtares shqiptare Silvinjo. Teksa trajneri po ngjitej në skenë, Rama nuk e ka kursyer batutat, duke u shprehur se Shqiponjën e ka për një shqiptar në lindje e sipër. Duhet ndroj komplet regjistër për të kaluar tek kjo Shqiponjë. Sepse të Shqiponjë nuk e kam as për një shqiptar, as për një arbresh. Por shqiptar mund të lindësh, shqiptar mund të bëhesh. Dhe të Shqiponjë kam për një shqiptar në lindje sipër. Dhe dua ta ftoj këtu trajnerin e kombëtares tonë. Trajneri i kombëtares foli në gjuhën shqipe, ndërsa të pranishmet i përshëndeti me fjalën mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Shumë faleminderit. Questo l'hai detto come un puro arbresh. Sei già un albanese antico, va bene. Io prima di tutto volevo ringraziare. Dua të falenderoj të gjithë skuadrën e kombëtares. Janë të fortë, sigurisht edhe stafin e federatës. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit të gjithë skuadrës. Pasi pa ato, nuk do të ishte në këtë mbrëmje, që për mua është një nder i madh. Ndër të tjera, në samitin e diasporës në ditën arbëreshe në Pallatin e Kongreseve, kryeministri Rama vlerësoi arbëreshët se kanë ruajtur me fanatizëm vlerat dhe zakonet e tyre dhe deklaroi se në Kalanin e Skënderbeut do të ngrihet muzeu i arbëreshëve. I pranishëm në samit ishte edhe presidenti Begaj, i cili theksoi nevojën e hapjes së një kapitulli të ri bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe arbëreshëve të Italisë. Arbëreshët na kanë dhënë shumë herë më tepër se çfarë ne mund t'i jepnim atyre në këmbim. Unik në shembull, ata kanë mbajtur gjallë një pjesë thelbësore të shqiptarisë, pa kërkuar asgjë në këmbim. Prandaj sot pyetja nuk shtrohet se çfarë duhet bëjmë ne për arbëreshët, po çfarë duhet bëjmë që këtë pjesë të shqiptarisë ta ruajmë, ta kultivojmë, ta mbrojmë e ta trashëgojmë. Të pranishëm në samit ishin përfaqësues të lartë të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe mbi 2000 bashkëdhetar nga diaspora. Samiti u shoqërua edhe me këngë valle ku interpretuan emra të njohur të muzikës shqiptare, si El Salila, Ardi Gjebrea, El Hajde Dani e shumë të tjerë.